Nëse je rreth moshës 60 vjeç, je beqar, ose je i ndarë, ose je i dhe, quaje veten si të dush, ki parasysh një gjë që ka shpresë për ty. E di pse e them këtë gjë? Sepse këtë fundjavë është martuar kryeministri i Australisë. Ai është 63 vjeç dhe është martuar me një zonjë rreth e 49 vjeç. Kështu që mos u dorëzo kurrë, mundohu ta mbash veten, përpiqu çdo ditë dhe një ditë do arrish qëllimin tënd. Kur e arriti kryeministri i Anglisë, ça ka më shumë se ty? Që është me origjinë shqiptare, kuptoni? Kështu që paçi fat, mund të shkruani një koment ose një mesazh asaj që është bë fiksir, që ju le pa gjumë natën, ose mund t'i çoni këtë video dhe t'i thoni që ça po presim më.